Tani një lajmi i minutave të fundit shkon në 4 numri i viktimave të atentatit në Shkodër. Mësohet se sot mëngjes ka ndruar jetë edhe bashorti Flutra Bashës, Bashkim Basha, 67 vjeç. Sipas njoftimit zyrtar dhe kryesmotorit humbi jetën si pasojë plagëve të marra nga përplasja me armë zjarri nga persona ende të paidentifikuar. Ngjarja ndodhi pak ditë më parë në aksin Shkodër-Koplik, ku viktim mbeti Hamza Lici, ndërsa personi tjetër në makinë Alin Bushati ndroi jetën në spital pak minuta më vonë. Bashortët Bashkim dhe Flutura Basha ishin duke kaluar me motor në vendin e ngjarjes, kur u përplasën për vdekje nga mjeti i viktimave.